Dhe mi se vinë në këtë video. Vje kesh për videon e ma parë dhe më honë që kam ngarkue që dy ditë më duket. Si duket, mikrofoni ka pas problem në ato momente, kështu që vendosa ta regulloj këtë problem edhe ta krijoj një video krejt tjetër të re. Tani kam lidhur telefonin, kuptohet, edhe sheni në ekran këtu në krojën e majtë. Po ashtu kam shkuar edhe te kjo app, që është UAPP. Linkun e lo poshtë, më thonë, kur do që regjistruat, e ju të regoj se si mund të fitoni nga kjo, edhe si mund të ngarkoni videon e të, edhe si e në mënyra dhe mund që mosh me fitu me këtë app. Thomër të jetën, unë e shqyqova edhe feedback që ko kjo app në Play Store, pjesë modhe, se kam dëshirë dhe mund të jo thonë vetëm të vërtetën, e mos shkoj vetëm për interesat mija apo diçka ngjashme që shkoj e ta lavdroj një diçka nëse vërtet i avlen apo nuk e avlen. Prandaj, do t'ju them gjitha të mira që ko, po ashtu dhe dobësitë që kjo app i ka. Unë për vete personalisht, deri me tani nuk kam tërhjekun paro nga kjo app, kjo paguon drejt për drejt në krypto me USDT, me USDT. Që do thotë se, ju mund kyqeni tazëm në Binance edhe shkoni tek USDT, pasi shkoni USDT kopjoni kontratën e USDT-s edhe kur të vije tek withdraw që du t'i tregojnë dhe me thonë më, se si mundin me tërhek parot, atëre kaloni kontratën e USDT-s vanën dhe në 3 dit edhe brenda 3 dit dhe mund ta normal duhet me t'i dërgu ato paro edhe shef dhe me thonë në Binance pastaj. Kuptuat edhe shumë e gjitha. Tani, këtu kret lartë, normal në krojën e djohët gjithmonë kur tjeni në foqën e porë kësisuj, mas porë du të registruheni, përshkak që unë jemi kyqëm, shfoqët kjo ikonja këtu në krojën e majtë, po nëse nuk jeni kyqën, dhe me thonë ju kërkon që të registruhen register REGISTER o forë kolashme, kur klikon të kërkon të adeshiron me registru një konto me e-mail, apo mund dëshirën të kyqesh me Google account. Pastaj ti mund shme përdur Google account, kyqesh me një herë nëse të dënë, ose përdur një email edhe një password edhe kryuat account. Në atë moment e kryuat account, nuk ke nevoj të diçka tjetër. Pastaj, kemi disë opcione new edhe sub këtu, po ashtu këtë plusin edhe kena me kërku diçka. Tani, nëse dëshirën me kërku diçka, ndonjë video, ndonjë fotografi, sipas dëshirës juve, gjëra, atëherë mundeni veç e klikoni këtë search, edhe kërkoni diçka për shkakun ta zëm shqip. Ops. Kësisuj edhe gjeni, domethënë, shumë persona që kanë ngarkuar në gjuhën shqipe materiale ndryshme. Pastaj shkojna back, e keni memes, user edhe channel, dhe me thonë përdurus, memes edhe kanalin e dikuj që kanë kriju dhe me thonë këtu komplet. Nëse shkojmë në këtë profilin, atër e shkojmë për shkojmë të mund është me editu. Për me editu, shtyp edhe këtë ikon, vërtit këtë këtu, e shtyp edhe keni editime e gjëra tjera. Nëse shtypëm këtë, e shufëm, thëtë informacione sa përgeteje, editu e profilin, editon fotografin e gjitha, invite si shqyqon gjitha ta që ti i kej mord, dhe me thonë, jenë registru e pas të e, settings të bësh ndryshime tjera nëse ti dëshiron brenda kësoj app sa përket logaris të uj, edhe në fund fore appeals, support edhe block user. Edhe si që shini logout në fund, dhe me thonë, me dojnë fore nga kjo app. Në krohen e majt këtu fore e ke invite edhe në krohen e djat e ke statistiken se si ka shku dhe me thonë vizitur që kanë shqyque vedu tuje e gjera tjera, ndërsa kjo pjesa këtu të regon soke fitime ti. Nëse klikujmë në këtë, atër është qëtë më shfoqit një reklam, qëllimi krejt kësoj app që është krijue sepse një pjesë të këty në fitime nga reklamat e shpëndon me publiku si ne. Edhe shqyqujmë si suj, për shamull, edhe shfoqit një buton shumë këtu në mes të kronit, ku thot, withdraw që i bjen tërhiqi këtu paro. Për ti tërhiqi këtu paro, duhet të keni 10, dhe me thonë UPP, duhet të keni 10 nga tu UEPP në fani. Kur ti mbush një 10, atëherë mundeni me i dërguhe. Si pas hulimtime që unë i kam bërë,
ne kështu UEPP ne pik 9 të mduket ato është prafërsisht ne USDT, kështu që nëse shkoni në 10 atëherë keni 10 USDT. Tani e kodë opcionin how to earn YAP coins. Nëse e klikojmë këtë, edhe të regon për shambull mënyrën se si ju mundeni me fitu nga kjo. Por unë e di, unë e pja spjegoj si mund të fitoni. Mësë shumë ti mund të fitoni kur ju e referoni dikë tjetër. Pra, meret linku këtu, ja kjo me kjo këtu, meret, klikohet njëherë. Edhe për momentin këta janë referus që i kam, bëni copy linkun këtu poshtë, copy këtë linkun, edhe shpërndoni në këtë qoftë në rrjetet sociale, qoftë në YouTube, qoftë kudo dikon që ti ju dëshironi. Kur të që regjistruat, ju fitoni. Nuk do thëtë që ja merë një parot aty në edhe ju shpërndoni juve, po në realitet shpërblen kompania për referimin që ti e ke bërë. Pastaj me mirë aksoj është se, soher personat fitojnë ata vetë, ti merë një përqindje shpërblim për fitimet që ata i kanë bo përshka ke referimit tuj. Dhe më thonë, kjo vazhdon. Vazhdon dhe nuk mbetet atu, për vazhdon. Pastaj, ju mundën edhe me ngarku e video. Për me ngarku e video, më duke të është kjo opcioni këtu, kjo me shenjë, më fani është vërtet kjo plusi poshtë, ja, nëse klikujmë këtë plusin, e kemi tri opcione. Dëshironi trending meme i bie kur diso video janë kanë shkuar dhe me thonë me views jese kune shumë, edhe mundini ato video që ju të publikoni në kanalin tuj, edhe në ato rostë për shamët që ju të merni filloni, të merni followers edhe të merni sa ma shumë shikushmëri në ato video. Apo dëshironi nga gallery i bie diçka që ju keni në telefon, qoftë fotografi mund është me publiku, qoftë video. Me mira është nëse dëshiron për ku gjotë që ju publikoni diçka që ju vërtit dini apo dëshironi apo ju pëlqen, po në rostet tjera këta ju kanë leju që ju mund t'i kopioni edhe prej dikujt tjetër. Për të kopju diçka prej dikujt tjetër, atëherë klikojmë në URL, URL. Nëse klikojmë me URL, atëherë shfoqet thot ngarko nga Instagrami, Facebooku, Twitter, Reddit and others dhe tjera. Të më homush me përdur në fotografi, video, qoftë nga Instagrami, Facebooku, Twitter, Reddit edhe nga platforma tjera. Keep in mind the copyright terms. Të më thonë mboje mend edhe sa përket copyright edhe reglat e copyright. Për shkak që mund të dikush me thonë me të akuzue në llogarinë tuaj për shkak që e mbledh video apo diçka të ngjashme. Tani, unë mund të shkoj për shkak ta zëm se shkoj në TikTok. Edhe do marr njërën prej videove këtu. Okej. Do marr këtë video, kreç çfarë nevojitet për shembull e shtypim këtë shigjetën këtu për share. Copy link, kopjojm këtë link. Tani ecim tek këtu URL, do e kaloj, paste, do e bëj import, presim vetëm pak, do më thonë atë video ta importuim prej TikTok-u drejt për drejt tek llogaria jon këtu, që do thotë se sa më shumë shikojnë video tona, aq më shumë ne vërtet fitojmë nga to. Sa për testimin apo e bëj kët, ju ngarkoni video sipas dëshirës së juve. Mundini fotografi, po mundini edhe video, do të thonë secilën prej tyre varësisht se çfarë ju dëshironi. Po ashtu nëse ju shikoni vetë në këtë app, shikoni, atëherë merrni disa cent edhe nga kjo. Vore se so ku shpenzoni gjëra tjera, por mëse shumë ti numër ne merë nëse e referoni dikë. Numër 2 kur ju video tuja shiquhen nga të tjerët. Edhe numër 3 është kur ju shikoni video apo diçka e hapni platforme dhe vetëm shikoni. Ja kësisui pro, shkojmë në next, mund është me editu nëse dëshironi ki opcioni këto në krojë në majse pas dëshire, po nëse shkojmë në next, edhe thot, a dëshiron vetëm unë të shiqoj këtë, vetëm subscriber të shiqojnë këtë, apo dëshironi çdo kush edhe persona tjerë, dhe më thonë që nuk janë subscriber fort të këti, të shiqojnë këtë dhe i video. Dhe më thonë, ki tri opcione që mund shme zgjithë se pas dëshire. Pasta shkojmë në next, dhe më thonë këtë pusht, tani kategoria thot e videos që ti ke krijuar. Për momentin, vetëm do e shfoqi internet, për shkak që ose memes mundesh, edhe këtë me zgjidh, edhe në fund fore dhe mund klikojmë në publish.
kjo tani vanohet vetëm pak, mendoj, për shkak që kam bo lidhje me laptop, vanohet pak më tepër, por normal nuk vanohet më shumë se disa sekunda, edhe kjo ngarkohet më një herë në llogarinë tuaj që ke në në YEPP. Kur sa më shumë që merrni ju subscriber, aq më shumë shikohen videot tuaja, aq më shumë fitoni, po ashtu nga referolet fitoni, po ashtu kur ju shiqoni, domethënë janë disa mënyra të zgjeruara që ju mundi me fitu nga kjo app. Por një problem që kam hos deri me tani, shpesoj që kanë rregulluar me kalimin e kohës, kur shiqova tani po flas për sendet negative, dhe sa shfuri domon pozitive, tash po flas për gjërat negative. Gjërat negative janë se sipas disa komente e shof që në gjuhën angleze kanë shkruar domethënë që disa persona që janë kënd kënaqur me këtë app. Pra lexojmë ta zëm herën e parë. Thot, "This app appears to be a scam." Duket që mund të jetë domethënë mashtruese. Ka thonë domethënë edhe një person tjetër më poshtë që 30 ditë që kanë fituar, vërtet kanë punuar për 30 ditë dhe kanë fituar ato para që më të ikë. Reward you with a crypto only. E pasta e kam gjetë mënyrën që këtu mundesh me morë vetëm me crypto. Dëmon kam e ndu dikun për mes PayPal e bëzë kanë gjashme. Në realitet kjo është vetëm me crypto. Pro, vetëm me USDT kjo shkon. Por nuk është problemi që ta kryosh një llogari online edhe ti marrësh këtu USDT. Nuk është problemi fori dëmon. Edhe i këmë të reguhe gjithë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, ku të që jeni. Po dhe jashtë gjitha tërheqet mundi mi bo me platforma tjera. Shumë e kam përmendu këtë Ceds.io që është një kompani që munden nga Kosova me i marë me tërheq dhe mund këto paro. Por në rostet tjera, nëse jeni në Kosovë, Shqipëri, ka dhe persone individ ndryshëm që i tërheqeni cash prej ty në dhe më thonë, i merë një ato në parot në dorë edhe flasë gjithë mund për USDT. Dashtë këtu roste, kjo pagun vetëm me krypto që ta dini dhe më honi ju për momenti këto. Pro kopjuat kontrota e USDT-s, kalohet ato ku si që përmenda me por, edhe pas taj shtyp butonit që ju ti shkon dhe më thonë procesi me tutje. Në roste tjera, këta morin 3 ditë ku, ja pro dhe sa obligue videoja që ngarkove në kanalin tim, tani nëse shkujmë tek profili im, e gjejmë atë video që është listuar dhe më thonë këtu lartë, si suj është. Pastaj, këtu tani e kini opcionet. Tjetra thot, bad app, app ju e mirë, jam kyqër 20 times, mu nuk më kanë dollë, thëmë vërtetën, herë në porë që kanë kriju logarin, po kjo duket se ndoshta ka pos probleme internet apo diçka tjetër edhe ka shfoqur errori shumë herën. Ndërsa në rostin tim asnjëherë nuk ma shfoqur errori edhe më njëherë, do të thon munda më kyç. Ky kalon 5 star duke e lavdëru vërtet kët app, po ashtu edhe ky personi. Kemi 1 star, 1 ull. This app is so disappointed that my post do not violate any of the rules. Tani postimet që ne kemi bënë nuk i thyen regla, si duke dhe me thonë duhet të ruhemi në këtu postime, sepse nëse dikush bën të akuzën ty që gjoja e ke vjedhë vetën apo çka ngjashme në këtë app, atëherë ka mundësi që llogaria mundet dhe të suspendohet. Por mu më vje që di që pse kanë lonë edhe opcionin, opcionin e kanë lonë natë aspektin që ju me uploadu për mes linkut një video, ta zëm një video në internet që ti e ki, po në rostet shumë ta shamën nëse ti ki video në për internet vetë, atëre mundeni me ngarku ato për mes linkut. Tani, për gjitha ta që nuk dëshirujnë të kryujnë video vetë personale, sepse nuk dëshirujnë të shfoqen në ftyrën e tyre, apo nuk dëshirujnë të kryujnë një video si mënyrën që unë e kam kryu, atëhere mundeni vetëm me referola, do thotë se është opcioni pagesa më mirë me referola, ku i bie që nëse ti referon dikon tjetër që të klikoj linkun tënd e të regjistruhet për mes linkun tënd, atëhere ti fiton edhe nga ajo pjesë. Kësisuj, dhe më thonë, është mënyra më mirë. Opcioni dytë, se ishte ato edhe me do shkoj vetëm pak mbrapa, ishte edhe opcioni se so mund të fitosh nga jo, vetëm përshkej këtu
kjo është aja statistika për afërsisht, por nuk i bëke update, më thonë me njëherë, edhe diçka deshta me tërgua, kjo në momentin që e kene referu dikë, apo kene bosh i kushmeri, mos më ndo që ja bëhet update me njëherë, shumë herë vijë në bas disa orëve, flas dikon 7-10 orë, ndoshta maksimum 24 orë, që i bie, vije mesazhi që thot ke disa hyra fitime, edhe në momentin që klikon thot personin që ke referu, ai është regjistru edhe ja do të thon kanë kaluar lekt kaç ta zëm apo gjëra tjera. Edhe pastaj vetëm e sheh balancin si suj që fillon do të thon balanci të ngritet. Gjithmonë kjo reklama që shfoqet mos u brengosni se këtu i shfoqen do thot që fitojnë sa më tepër nga kjo. Po kësi sujtë dhe më shfoqen, edhe poshtë ju të regonë, si që sheni, income new referral bonus, dhe më thonë referali që kam referu t'i këtë tjetër, 0.ne kam me qenë 0.18 gjera tjera, views by me që unë kam shikue, vërtit 40 fotografi shumë shpejt i kam shfoqen, dhe veçmë për testim, e kam po që 0.0006 kam fitu, që është një shumë ju e modë dhe thëmë vërtitën, view of my memes, të më thonë ato që unë kam krijuar, 19 views i kam, referral views, personat që kom referu që kanë shikue video vet ata, edhe kanë mbledh gogja paro, atëherë unë një pjesë e kom fitim prej kompanisë që t'jep për shkak që ti ke referu, ata po bëjmë paro, të më thonë, apo po e përdurin app sa ma tepër. Pro, gjitha ta që i referon, ju vetëm që fiton kur registruon, po fiton edhe kur ata i shikujnë vidut, apo e referuin dikon tjetër, ti merë një pjesë gjithë mund fiton nga jo. Income, si që shenë një referal këtë këtu, referal i ri, pasta e kemi income referal i ri prapë, views of my meme edhe e kije komplet opcionet të regon dhe mon statistiken e përgjithshme të kësoj app. Nëse shkujme a poshtë dhe shkujme nga njëherë 3 star review, mundin edhe ju me a unë shikim, kam por edhe shumë vetëm një ëll, për shumë very bad app, i kam bo $10, po thëmë vërtetën shumë edhe për këtyjnë bëjnë hile. Bën hile, bën mashtrime të ndryshme, pse? Se morin telefona e kanë 4, 5, 6, 7 telefona, edhe qa bën me telefonat e njët, e instalon app, e shlyn, e instalon, e shlyn, e bën gjera kësisui, e mrena, dhe më thonë, ta zëm një ure, ka mundësi që $20 i bën, apo $20, qëllimi është krejt, dhe më thonë, falso kësisui. Kështu që nëse këta i gjenë, atëherë mundët edhe me ja suspendu logarin kësisui. Prandaj nuk duhet, njëtin app nëse njëherë është registru, nuk duhet të me shly atë edhe me re-registru e vetëm sa për të morë fitime. Se kësisui dalohësh edhe mundësh, shamo sigur këta pastaj krejt qëfar kanë vëprue, është kanë lonë, dhe më thonë, bad review, duke bërë kompaninë që vërtit nuk është reale, ndërsa mund të jetë dhe gabimi tyne, apo dhe mashtrimi tyne, dhe më kësisu që kanë bërdur. Kështu që rrune edhe nga këtu, si që shë kanë lonë kogja review negative, si për që di shtu, si du qoftë, unë e thashtë t'ju të regoj, nëse dëshironi, vetëm shkruani në Play Store, play.google.com, /store, apo vetëm kërko për Yep në browser, në Google, edhe të shfoqet kjo linku i Play Store-ës, kur e klikon, vije tek edhe këtu feedback që mund është me shiquti, edhe pas taj, dhe më thonë, e shef edhe vetë, dhe më thonë, ku është problemi. Nëse klikujmë këtë, qenë ka për ndarje, fotografin në foqen e por mund është me ndryshu si pas dëshire. Këtu i kemi total likes, të me thonë like-it që i kemi të zëmë në video që ne kemi publikuar, following, so persona i bëj follow, edhe për moment followers, përshkak që kam hokë kove të mu, dhe moni kam vetëm 10, por shpesoj që kjo app, të me thonë që shkoj edhe me tutje. Unë e besoj këtu video përshkak që do i shlyj disa për këtyne videove, do i shlyj, qëllimi është se nuk duhet të marrë ndonjë copyright apo të mshlyet apo diçka e ngjashme nga kjo llogaria, për shkak që kam dëshirë ta përdorim në kod të gjatë. Edhe mos harroni se sa më shumë e zgjeroni rrjetin, kur them rrjetin atë aspektin që persona regjistruar për linkun tënd, që ju me kalimin e kohës ngarkoni videon e kët, pastaj merrni edhe followers, në momentin që gjitha këto procese kryhen, atëherë rritet balanci edhe i fitimeve në kët llogarin tuaj. Kështu që veproni kësaj edhe besoj domethënë që mundi me arrit ku, atu ku duhet.
Un edhe një vedu tjetër dua të krijoj, më vonë, jo tani, po më vonë, kur të mbrinë 10 dollarë, që ta testoj vetë personalisht se apo pagun kjo me rregull apo jo. Disa kanë shprehur që kanë pas problem, shumë prej tyre edhe kanë testuar live dhe s'kan pas problem, por tash ta testojmë edhe vetë të shohim se mos ndoshta vërtet, edhe do bëhem real të them vërtetën, do shfoqet që live jo me editu vetën apo diçka në gjashme pastaj, kam dëshirë gjithçka që shfoqet shfoqje reale, jo me ndonjë gënjeshtër për një përfitim timin personal apo përfitimin diçka tjetër, apo vetëm me gënjy sa të arriti ta zën shikueshmërinë e kanalit tim një çuva diçka në gjashme, jo, prandaj edhe shfoqja këtu feedback që disa për tyne ishin negative, që edhe ju mundin me shku me shiqu, nëse dëshironi me përkthye disa prej këtyne feedback, shkoni në Google Translator, përdorni prej gjuhën angleze në gjuhën shqipe, kaloni komplet, vetëm mund ta kopjoni komplet këtë tekstin kështisuj, e kopjoni, kaloni tek aty në Translator, edhe përktheni në gjuhë shqipe dhe shiqoni për shkak çfarë tjerë kanë folur sa për këtë jap. Nëse mendoni që ja vlen, atëherë linku është poshtë videos, mundi me klikue edhe të regjistroheni drejt për drejt, edhe të vazhdoni edhe ju. 10 dollar thëm vërtetën mundesh me i fitue shumë shpejt me këtë app, sidomos nëse i ke vetëm disa persona që regjistrohen për jap tuaj. Mundet me qenë familjar, komshi, edhe me larg shemull, apo mund të shkoni në platformat të ndryshme që ju keni followers kogja shumë, edhe ta publikoni atë. Në TikTok është pak problem, është qëllimi se është problem se i bën konkurencë TikTokut, prandaj këta nuk e dëshirojnë konkurencen, e në ato momente mundet me thënë është kundër terms and conditions në apo kundër rregullave që TikToku i ka. Qëllimi krejt është vetëm mbrapa që kjo app mos të përparoj, mos shkoj para, se nëse kjo shkon, atëherë ja merr shumicën e vizitorëve, edhe në atë mënyrë shembull e hub shikueshmërinë, ku edhe humb edhe shumë para, domethënë nga kjo. Kaq mendoj për këtë video, shpresoj që ka qenë informative për gjithë ju. Nëse keni ndonjë pyetje diçka ngjashme, atëherë mundeni me shtru poshtë në koment. Faleminderit edhe një herë, mos harroni edhe bëni subscribe sepse do krijoj edhe video tjera që t'ju tregoj mënyra tjera ku ju mundeni me fitu paro online. Për gjithë tjerë që disa video ju kam premtu, seriozisht të m'vje kesh, por në bazë të kohës po mundohem që të krijoj video. Nëse një video është goxha komplikune që kërkon kohë, kërkon që unë t'i bëj kërkimet ndryshme online sa përket asoj që t'i kem gjitha rezultatet të më thonë reale, mos t'jen me gabime apo gjëra ndryshme, atëhere unë duhet pa kohë që unë vërtet i bëj këtu kërkime. Pastaj vi me gjithë informacionet, edhe ju shfoqi juve, edhe ju mbetit juve nëse vërtit dëshironi të regjistruen apo ju në atë app, website, për të fitu përshamu paro më tepër. Shumë herë ma para, pa mërë pasysh për dikuj tjetër, konë online persona ndryshëm që genjen maksimum, kur thëmë genjen veshë përfitime tyre personale, duke mashtru njerëzit se kjo, sidomos në krypto, kjo kojnë do shkoj, nuk do shkoj, pa mërë pasysh gjëra tjera. Unë ju spjegojnë fillim, për ju japë, në bost një kujini, kur ka shku në pikën e vete minimale, unë ju të regoj, kjo është e kujini. Por, nëse ka dhe një rome tjetër, pos romes që ka qenë, ajo është nuk është në kontrolin tim, nuk është në kontrolin e askujt. Edhe nëse dikush tjetër thotë se jo, unë e di kur një kohen shkon edhe nuk e hecen, dhe me thonë lartë edhe poshtë, 100% e di, atëhere ajo është një gënjeshtër e rrallë. Pse? Sepse nuk e dija keni ndëgjuar edhe për fjalin bull run, që i bie sikur një kofsh dhe me thonë të ngaj për para, të heci para me shpisit modhe. I bie kësisuj këto kujina këta i rrisin shumë here. I rrisin pra vetë me qëllim të investimit. Pra nëse një kujin ka stagnuar për një of, dy, tri, edhe ka mbet atu, nuk o ngriti, nuk o ulli, asgjo,
Personat investitorët në këtë rast nuk investojnë atë coin. Investojnë në coinat që kanë lëvizje. Pra këta shtyhen në një mënyrë ose një tjetër me atë buxhet, pa pos investime tjera fore, ta arrisin coinin që të shtyhen investitorët të investojnë. Kjo është strategji e tyne. Do më thonë strategji e këtyne që ka kriju coina, prandaj nga një herë nuk mundesh me ditë 100% se kur i shkon në mendjen e tyre ta rris një coin apo dhe ta ul një coin. Pra këta kanë krijuë, është një kanë herë them një mendje super geniale këtyne që kanë krijuë këto lloj coina, edhe kuptuat këta shiqojn të kenë përfitime për vete personale, jo për mua, për ty apo për dikë tjetër domon investitor. Këtë rast e ka rrezikshmërinë e vetë, thonë vërtetën e ka rrezikshmërinë e vetë, por kur ti e blen një coin që ka shkuar në ngritje në gjysmë, për shembull plus 12, plus 15, plus 18, atëherë rrezikshmërinë e ka më të madhe, sepse ka mundësi të shkojë edhe më lart, por mundësia tjetër është që shkojë edhe poshtë. Por nëse kjo coin i ka rënë minus 25, minus 35, minus 29, atëherë ka rënë një minus absolut shumë të madhë. Edhe për me ullë kjo edhe ma poshtë, gjosat janë shumë të vogla. Por rritja asoj është më e madhe, me përqindje më të madhe. Pra ndaj edhe shumë herë ju thëmë, investoni në këtë coin edhe pritni atë coin. Mos e largoni me një herë me thonë, ok, prita 2 ditë, po duket që ka ullje, këto të shtynë kësisoj, që në momentin që te bli një coin, i ko ullit e veta, i ko dhe ngritit e veta, po dhe ullit, e në atë aspekt shumë here, si investitor, frigohesh edhe me ndonë se mos po humbë shumë edhe të rjek, në momentin që të rjek në humbje, që do thotë që këto fitime i morin këta, po në rastet tjera, kur ti e ki në spot, nuk po flas në future, po në spot, atëhere mos e të rjek, mos u trem, mos e të rjek, nëse ko një ullje, do vano një ku, kur thëm një ku, ndoshta diso dit, ndoshta jov, ndoshta diso jov, por do ta ketë ngritin e vete, që do të kaloj edhe piken e investimin që ti ke investu, edhe pastaj që fosht ty në fitim. Pro, ajo priti që ti ke pos, i a ka vlej, sepse mundesh me orderet e fitimet. Këtu janë ato mendimet e mija që unë e vërtit i kam praktikue. Nuk jam vetëm që më kanë orë në kuk edhe po i shprejhet sot tek ju, po i kam praktiku e vetë edhe kam vrejt që këtë strategji këta e kanë. Edhe pse strategjia pastaj me kalimin e kohës kuptuat mundet me ndryshu, sepse shumë tutoriale ka ndodhe në YouTube, mos me ndoni këta që nuk i shiquin, që ta shfoqin një dredhi krejt tjetër për shamull që sa ma shumë ti merë investitorve paro, mos me ndoni që këtë nuk do e bëjnë, por për momentin kjo është e statistika. Gjitha ta që kene blejt tani coina në spot flas, atëherë unë besoj që do të shpërbleheni në mujt në vazhdim. Pse? Se duket që Bitcoini ka startu ta këtë një ngritje, sepse ka pos edhe minimumin e vetë që ishte dikon në 17.000 dolar. Po ashtu tjera coina kam pos ullet e veta, duket që ullet matë mdoja nuk munden me pos për momentin, edhe pse nuk i di e këty në coina, po flasë në boz eksperiencë, në boz atë që kam po vetë, edhe në momentin që të filloj ngritjet, atëherë mos shpërbleni. Nëse me ndoni që të shpërbleni në bas një muje, une nuk e besoj kësisuj në bas një muje, e besoj që nëse fillon shpërbleni, atëherë ka mundësi që shkoj 7-8 muje dherë në vetë, flas që të keni një shpërblim të mirë, varet prej investimit kuptuat për ta keni një shpërblim të mirë. Sepse në momentin që Bitcoini shkon prap të 60.000, atëhere këta coina tjerë kanë me shku leresh nëse është me 0.30, leresh mund them 3 dolar, 4 dolar e si për të shkujnë ata coina. Sepse shumica e tyne e kanë vretur e ndjekin Bitcoinin kur them zdo hap goti që e qetë. Në rost të rolla ndodhë që diso kuina nuk e ndjekin, ata kuina janë këtu me bull run si që të regova një juve me por, që ata e bojnë ngritin edhe ullin e vete si pas dëshire. Nësa shumë prej kuinave tjerë, dhe më thonë, hecin në
mënyrën që Bitcoin e hecën, edhe sit ko Bitcoin e ngrite, kana ata, edhe pastaj dhe më thonë fidojnë fitimet ato. Gjithmonë shpenzoni apo investoni një shumë të parove që nuk ju len juve keq. Mos harroni, mos merni kredia apo gjërat të ndryshme që të investoni në të, sepse mund të jetë një gabim. Mund të jetë një fitim, po mund të jetë edhe një gabim. Pra, mundësit janë 50 me 50 janë. Këtu investojnë vetëm persona vërtet që është lodhën ndoshta me mënyrën e jetesës, e ka një pjesë parove dhe nuk i shtojnë ndonjë problem nëse i humbet ato apo diçka, edhe investojnë ato e i lejnë diso vite. Por ata janë qëndrushëm kësi pike dhe i lonë diso vite. Bitis ko shumë prej tyne që mbyllin apë dhe mbaroj gjithka dhe në atë aspektin nuk e hop atap dere sot ketë një ngritje. Por, unë asisoj nuk them, unë qëfar bëj, shkoj tek Binance, shtoj alarmin, për shemën një kojen që duhet të pres një vit e gjys. Shtoj alarmin dhe nëse është me 4-0 sot, unë e boj me 1-0 që të mlajmëroj që në momentin që bëhet mbetet vetëm 1-0 apo 2, pa mërë parasysh, që të mlajmëroj mua për atë 0 që u shjërshua të 0, që do të thotë se e kam një fitim të mirë, shëqua fitimin e mirë. E në atë mënyrë pas taj kyqëm, edhe pas kyqës, unë shof fitimin edhe mundem dhe me thonë me shitat kojnë. Këtu janë ato pikat që unë e gjithë mund i ndjekë, por ju më ta keni ndoshta në ndonjë strategji tjetër, ajo kret në voret prej juve. Për momentin, kaq edhe herë për këtë vit, faleminderit shumë, dëgjohemi në vit të tjera.